Influenca A e gripit sezonali mor jetën një 55 vjeçari i cili prej disa ditësh ishte duke u trajtuar në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës. Për këtë vit është viktima e katërt pasoje e gripit sezonal. Drejtori i kësaj klinike Hamdi Ramadani thot se pacienti ishte pranuar në klinik në gjendje të rëndë shëndetësore dhe i pavaksinuar me vaksinën kundër gripit sezonal. Ky pacient ka pas probleme edhe më herët shëndetësore, ta unë ka qenë me shëndet të dobet, ka qenë me probleme në melqi, një gjendje klinike të një influencë, se gripi me ethe, me temperaturë, me plokshti, pastaj me pamunësi për televizë, kështu i lidhën të qynë për shtrati, edhe me probleme me frymarrje. Në klinikën infektive, momentalisht janë 10 të sëmur nga gripi. Se smundja e gripit ose influenza A është e rëndë dhe jashtëzakonisht mund të paraqet seriozitet, si në shëndetin, ashtu dhe në jetën e të smurve, në ato grupë mosha të cilët janë të ndjeshëm, kanë problemet në smundje të kronike, janë të pa imunizumë ose të vaksinumë. Ne i kemi dikon 10 të smurë, se pacient me tablo klinike të rëndë, ose me gjendje klinike të prekur nga smundja e gripit ose influencës, gjatë vitit 2018 dhe në vitin tashimit 2019, dikon rreth 400 raste kanë qenë të trajtuar ose mjekuar nga smundja influencës A ose gripi epidemik ose sezonal. Por Instituti i Shëndetit Publik i Kosovës bën të ditur se situata epidemiologjike në vend është nën kontroll. Nga 1 tetori 2018 deri sot në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike janë raportuar gjithsej 22726 raste të dyshimta me grip, 3882 raste me infeksione respiratore akute dhe 25 raste me infeksione të rënda respiratore akute. Aktualisht, situata epidemiologjike është nën kontroll, sa i përket gripit sezonal, por me gjendjen aktuale klimatologjike që po mbretëron në Kosovë, ekziston mundësia e rritjes së rasteve. Sipas Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, Ministria e Shëndetësisë ka siguruar sasi të mjaftueshme të vaksinave që nga qytetari 2018-s dhe qytetarët e moshuar dhe me sëmundje kronike u rekomandohet që të vaksinohen. Sipas këtij instituti, vaksinimi deri tanishëm ka treguar efikasitet dhe ulje të rasteve të hospitalizuara.